Të gjitha strukturat spitalore do të rikthehen normalitetit pas më shumë se 15 muajsh në pandemi. Me anë të një urdhri administrativ, Ministria e Shëndetësisë vendosi koordinimin e ndërhyrjeve kirurgjikale dhe traumave mes tre spitaleve universitare të kryeqytetit. Para rreth një muaji ne filluam të marrim përsëri 2 ditë urgjencat kirurgjikale si QSOT dhe me kthimin në normalitet të spitalit Shefqet Ndroqi, do rikthehemi në situatën që kemi patur përpara se të fillonte pandemia. Pra urgjencat do jenë 4 ditë të pranë QSOT-s, vetë praktikisht ditën e njëjtë të premte të shtunë dhe djelë, ditën e hënë dhe të martë urgjencat kirurgjikale dhe në spitalit traumës, ndërsa ditën e mërkurë urgjencat kirurgjikale mbetën të jenë në spitalit Shefqet Ndroqi. Kjo do vazhdoj e njëta shpërndarje ditëve të urgjencës, dhe në momentin që të bëhet funksional dhe spitali i ri i smundjeve të brendshme. Ky koordinim do të vijë mes marrëveshjeve që spitalet kanë bërë me njëri tjetrin, ku prioritet mbeten urgjencat e traumave. Gradualisht jemi dakordsuar me spitalin Nën Tereza dhe do të ndodhi që javës që vjen edhe në respektim të urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë, do të ndodhi që spitali do bëjë trauma, të gjitha llojet e urgjencave, çdo lloj traume. Do kemi një ose dy ditë në javë që bëva këtë jetë që kemi mendojmë që të jetë në fillim javën të martë, dy ditë të kemi ne përveç traumës dhe këto urgjencat kirurgjikale. Në këto momente spitalet taskohen për të rikthyer misionet e tyre real. Ndërsa numri ndërhyrjeve kirurgjikale që kryen në harkun kohort të 24 orëve është thuajse i njëjtë në të dy spitalet. 12 operacione në ditë janë minimumi operacionet planifikuara. Ka ditë që ka dhe më shumë se kaq. Gjatë gjithë kohës pandemisë numri i shërbimeve të urgjencës dhe i shërbimeve kirurgjikale që kryeshin në urgjencë realisht u ri. Mesatarisht çdo ditë ne mund të kryejmë më shumë se 10 deri në 15 operacione në shërbim urgjencë. Ambientet e ish kirurgjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza u kthye në strukturë COVID për shkak të ezaurimit të kapaciteteve të spitalit infektiv dhe atij Shefqet Ndroqi, ndërsa të gjitha ndërhyrjet e planifikuara u zhvendosen në spitalin e traumës.